Priti euro 500. Lavatora. Priti euro 500. Quanto costa lavatora? 600.000, për 120 euro lavatrice. Okej, shënoj, thuj që ta shohim sa na shkon në fund. Horno, Qa është horno? Cos'è horno? microonde. Microonda s'ka vlla, gjuna. E, ka. Normal. E, pa, do të ta Okej, super, shënoj. Bravo. 30 euro. E, 400.000? ta ju No, è ta mucho. për kokë. 100 dollari è mucho, moi. Che stai a dire? In Svezia ne ho comprato io 100. O, ci harrova që tu Kolumbi kushtoi shtrenjto elektronike, vlla. Kushtoi se hyn nga Evropa, vlla. Okej, Për po zotin. shënoj, shënoj, jo, Shënoj, ti shënoj. 100 euro, scrivi. No, nuk do ta veri thot se kujton. Pa me scrivi, dai. E, më skriv, skriv. Shkruaj, thuaj, shkruaj, shoh. Da plecați și muzică? Qa muzika, moj, për casa, moj, non ci interessa musica, no. Să ne pe la casă. Zone Po Per duhet te edhe la i casa, kastofon. aiutare la casa. Boxe, boxe, boxe. Da, box, leshi. I kastofon duhet, o vlla. Allora, scrivi per comida. Do drogë dhe Però devi scrivere il prezzo, 100, 100, quanto costa? Thuaj, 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 një iPad për çurin. Más o menos, scrivi, 100 euro, 100. Uno Po më iPad. ziu jetën e vlla, u kam një orë që i them shkruaj sa kushton ta dim sa vete e vlla. Një iPad për çurin, thuaj. E, per favor, scrivi che c'è mucho. Aha, e pongo anche nel televisore. Televisor 100 euro, 400, Ok. 100 euro. O, me shit, mos 100, më përsi pastaj. 100 e 100. Allora, un iPod per tuo niño, un telefono per tuo niño, per Forza, travagliare sì. per scuola. No telefon, no telefon, iPad, iPad. iPad. Quanto costa más o menos? Este come una tablet. Eh, No, sì, sì, non l'avevo. Olsa, një tavolina ka të karriti. Duhet tavolina se s'kishte. Po, bro, i tavolinë me ka të karriti, pane me kërvat. Po, po, s'ka tavolina, vlla, u televisa, vlla. I tavolinë me Po, po, katër vlla, na karrike. ziu jetën. I tavolinë me ka të karrike. Shkruaj. Certo, e furi tëra 100 ajo me kështu të jo që të shtrenjta shumë valla, se bëjnë dhe nga 200 euro, po e bëni nga 100. Po, e për Një tavolina, quanto costa tavolina? Una esta con quattro sedie. Ah, la sfida. Ah, Po dollap, pyetje ka dollap? Dollap. Dollap s'ka fare u telendisëm, shiko çik, shiko. Shiko çik, valla. U telendisëm, shiko. Shiko. Break për tokë, o. Shiko çuna, shiko. Ah, ja, ja, vetëm që amuri shqiptar, të ja. Presi la sfida. Ja, as dollap, as jella. Po e ka shkoni mu ka një Po nuk ka valla. Shkoni muaj. Tore shejtana se na i gjuni na i gjuni legena Costa me tavola një na costa për 50.000 una. O Holci, Afrikë. karrike vlla pej 50.000, 10 dollar një, 10 euro. Një Okej. karrike. Shkruaj. Shkruaj të gjitha për zotin shkruaj. Tre karrike pej 30 euro. Tavolina bën 120, 50 euro për tavolina me gjithë karrike plastike. Thuj na jep emrin se iku taja, doli ke Western Union me të nis lekët. Va bene così. Patrocina, quanto este tu? Quattro Sa sedie, lek. tre sedie, quindi 50 euro. Tavola con sedia. Nuk e di s'ka me gjë, çfarë kot ke ti serve atro Po moj. vllai, tani o vllai Po me lon qypi, qypi ke banjo, apo kështu, është ato të shqiptarëve. Po një telefon sa do ja blej me gjynava nuk ka. Po jepi telefonin tatë Lukas na shmena. Po do ngele pa telefona të kanë vlla. Po Të jam TikTok vlla. Ta keti. Kam dy vlla. Je vemër një sa. Ti do uno il telefono mio dicono loro, ti do il mio, tieni. Sì. Tolgo da chi? Ti jap të edhe? Po. Jepi, jepi ato. Roku. Muere con un solo telefono, non è capace. Necesita los dos, él necesita los dos. Do dy thot se më ka lënë bateria në njerëz e kaloj TikToku te tjetri, e kupton? Hajta blejmë për dorë se 100 euro bën vlla. Ai ai blej edhe i telefon. Futë, futë, Keti un telefon i 100 euro. futë qiro. Sa shkon? Sa shkuan tutto? Quando voi altro una casa piata, piato, Pjata, filxhana, lu, piroj. Atëre, vajti e gjitha. Tash ta taksion më, ç'është? Dotacion. Dotacion. Televizori, celulari, ajo lavatriçja, mikroonde dhe tavolina çuna shkuan 450 euro. U kry, po, që pasim që ndaj. 200 i fusun, E mos u tall për zotin, e kam mos u talli për zotin. që Për zotin, i fusim me një faq. E, Loro, u thashë po bëni çaka çuna. Po ku po shaka 500 si është, qa thu? 200 nona, 150 olsi, 100 daja. U kry. Do për zot do t'i blej me juve, do t'i blej në live vlla, për zotin e madh. Okej, unë fjalë kur Charles, 200 nona, 150 ti, 100 daja. Lek cash. Do fus dhe unë 50, do t'i fus dhe unë çuna. Do t'i 100 do unë, një 100 daja, 200 ti, 50 lunga. Okej. Haj, do t'i fus, unë s'kam shumë lek çuna, për të drejtën. S'kam, s'kam fituar shumë. Për zotin unë i Allora, fus për loro ti comprano a te telefono le per lavare pia, il vestito, eh, iPod il tuo mio, tutto. Andiamo in TikTok e facciamo tutto mirare a chi do nxjerrim këtu i tham unë. Gjitha çka do blihet. Okej. Gjitha Do thuj, i nxjerrim gjitha. tani thuj, shif në në qa kena i gjo tjetër me ble, thuj se nuk na Che gjemo ti manca altro perché loro non ti mandano più denaro, che ti serve altro a casa? Che ti manca, moj, a chi? Che ti manca? Oh, o çuna, na duhen dy astek se këta janë kalbur. Jo, jo, vllai, këto gjona që po thotë do t'i blej, ky se s'ka ka shkollë, vllai, qa Shiko çika vlla, shiko çika astek vlla, dy astek. I që fi pa e stik. Mushe me brek. Po, të 50 euro. Po kush 50 euro jastik se i shive motrën, apo si të blej Po jastik? vlla, me gjithë, me gjithë çarçafo. O brazer, tani mos tall kajt, o lugë. O Po lugë. të plakë sa i shpejnë vlla, sa Jo, shpejnë. si shi motrën, 50 euro. O lunga, Quando costa esto? Quando costa esto? Quando costa una esto? Quando costa? E, 500, o boj çik serioze. 10.000, pas ke drejt. Oqi, po fal. 50.000 pesos ja, ke të drejt vlla. Okej. 4 euro, 4 Okej. euro një astek. E te Po, be ata jastik, si i shive treno. motrën ti. I treno i so. Po nuk i Po nuk i di çmimet e vlla, unë ja futa 50 kot di që unë sa pa kulesa. Jo, Po 50 o lugë. Me 50 euro ti ble këtë krevatin, është ose i shive motrën. Mirë, o vlla. Sa të quanto costa una esta? 35. 35, e bën 10 dollar kjo 7 euro. Kjo ja ku e ke, kjo një nga kjo. 7 euro. Po ku je? 7 euro. Qa veni jeton ti? o? E, me lecu komentet ke unë e daja Po për ke kokë plakës 35 pa. E, o lunga. Ore ja, pre, quanto costa? Tiene la que va abajo que Se te viene. corte. Ore Esta thot, de arriba. o vlla, e disa për një astek, 15 euro me gjithë një astek me mbulesa të treja. Po po bra, 15 euro. 50 euro ti e bo krevatin të ri. Po, Po lungo, po i lopët daja, sa lek po i lopët je? Po vajt, a e do me viç apo viç? Me tani, vishur. do me moj, do dhap, do dhap. Stela mondial, nuk ta, qa do? Unë nuk i them me unë, ju e dini. Atë basta, basta così, compriamo esta per ora. Po shok, tani, mund na tregosh çka ka ble deri tani? Po. Kjo s'ka bler asgjë, i bleva unë tigan, i bleva fik. Po e vlla, çka keni shkujt për me ble, çka do çka do ble deri? Qa keni shkruar? Dammi aquí la carta. Atëre, ja ku e ke këtu. Televizor të vogël se na duhet se u telendisëm këtu vlla. Po. Telefon për këtë, një tavaror për të larë pjatat, një iPod për çunin se gjyna po le lesh dhe ai po unë s'kam çaj bëj çunit. Një tavolinë edhe mbulesa. E, Këto gjëra që duan për shtëpi vlla. Kusha e hiqa qaj poti. Tash në pot. E pot kena na. Po qa tavolinë, shok, ne s'kena ble lavatricën, shok. Hiqa iPadin. iPadin fshije. Lava- Po ju e dini, ti the vlla. Sa lek Tall, vlla? se tall. Ne na marrë se Ti the vlla. Sa lek bë lavatriçja, shok? Jo daja, jo. Ore, Po vllai, 100 euro vlla, 100 euro. Po vlla, e di qa, e di qa duhet, vlla. Lavatriçja, Ha. frigorifera ka? Po ka frigorifer, ja ku e ke vlla, na ka, është jemi mbre. Que ese sí no me da nada. Jemi po aty moj. Dale más, dale más. Ja ku e ke vlla. Ja. Ka frigorifer kemi. Ne s'kemi televizor, kemi një po ky është i prishur, o vlla nuk bën. Është nga ata zgaravina, nuk di se çon miza, është cop cop. Nuk bën o vlla. Do Po vlla, okej, Nuk televizor, televizor, lavatriçja, Po. Qa i deshte i telefon për këtë? dhe një telefon se i ka ik mendja vlla, s'ka telefon. Na e tjetër qa du? Është, është. Jeti serve altro, tavolina me karrige na duhet se jeti culla. Tavolina. Edhe çoni ai peti se për lelesh, dalt. Për çuni merë nuk e ti u bëni ta dhunë. Çoni për lelesh, çoni. Si na duhet po gjëra. Djali, mos i shkruaj ti se do ja bëjmë bash 5-600 euro i mirë, sa ti bëjmë ti t'ja çojmë ti blej ajo të gjithë gjona në shtëpi. Ti blej Lungo, vetë o kjo, lungo, ta ti blej, ta o çoj lajm. lungo, o lungo. Thuj asaj që do i blesh ti, thuj o shok, çdo gjë që do merret i ke për, është për tu, po për ty thuj kjo gjë, jo për mu, jo për ty. Senti a me, tutto esto si fa per te, non per me. Ah, Fanno loro per te, vieni qui. Te comprano loro tutto. Pagano loro, tu devi far vedere a chi devi dire grazie, tutto. Eh? Ok, faleminderit shumë. Eh, ja. O lungo, hap gofon Zona daje. jonda. Ja, ja, që ka fa. Pusim gjithë nga 10 euro, nga 20 euro. Hap gofon daje. Lungo, hap gofon daje. Ol, Ta hap nesër, nu? jo Ta hap gofon. nesër no. puna? Jo. Le ti muaj ca lekë mos o gjinof o, o peqin. Po jo gofon se që ka, si ka vdek kush, o bu. Jo, go fanda, pa. O Roko, Jo, se e faleminderit, plotësojmë pa. ne. E plotësojmë ne. Po çuna, faleminderit shumë, duhet t'ja thoni kësaj se unë s'kam punë, pa. Po çuna, do do na japi lungo emrin e e gocës. Bravo, Alzheimer Po. është spitalla. Po, A, a e që lungo, do na japsh emrin e gocës ti? Po, po, Edhe po, ta jap unë, kush do, kush do të na shkruaj privat, i japim emrin, sjellim u Bravo, ko- atë bravo. ka, ka atë kodin. Kodin ja çoj unë lungës. Tak i mori, i mori. Kush ashtu dalim këtu i themi i ka marrë ka filani, ka fisti. Kush do më me ja përmend emrin, kush do s'është problem. Loro ti aiutano a te, Lumi, Olco, për zotin, tutto jo. jam tu ombre cognome, ok? Gofon në emër të asaj që ja çon nga telefoni për 10 euro, 5 euro, 7 euro. Sa të kenë mundësi e burr. Është njeriu mirë kjo valla, vi gjuna për të Euro kosur të për pin zotin. mall. A burrat e 2 euro bëj kile mall e burr. Ne i pin mall. Nuk fi mall ajo se 2 euro për një ashtu thua, mos ja fut te kota e çuna. Pa çfarë Kjo kjo s'do ka me të një. mallin e burr ma bet thua. Lidhje ka malli këtu. Olso. Ajo po rrish ose po flet këtu valla. S'ka kushte fare, shja. O, Olc, më mirë që shte ti, Olc, që shte ti. Më mirë kush don, për zotin. Vallai GoFondi nuk i sa ti marri, sa ti bëj, sa ti nxjerrë, është problem GoFondi, valla, s'është aq kollaj sa me nxjerr lekët. Kupto? Ta bllokoj, për çfarë arsye e ki hap. Po çuna ça të them unë, tani tu jap numrin e saj unë. Ti fut Jo, jo, 50 euro do i vetë unë shumë s'kam valla. o Lungo, ngjamu. Nisja Olcit, nisja Olcit, Tani them çmimin unë sa bëj dhe një herë tjerat. 450. Allora, Po pra, ja, nisi më vlla. Ja nis edhe unë në televizori, televizori pa 100 euro. Celulari 100, 100, tani celulari 100 me thënë drejtën është- nuk e blen dot po t'ja fusu një 50 se ta bën 600.000 pesos. Ë, lavatriçja 100 euro, 300. Tavolinat 53, 50, mbulesat 23, 70, vetë e tëra 400 euro vetë e çuna me të gjitha. Okej. 50 do i vë unë. 50 i vë unë. Gjoni e këtu. Skanda. Gjoni tu i sekond. O çuna, Gjoni tu i se 120 vet kam unë. Edhe ja 5-600 e këni rëmullak. I keni gati imi vetë të aje. Po për syt ballit të aje 500 euro i keni gjujt kur 500 euro marrim dhe, marrim dhe. Marrim dhe një dollap të vogël komodim për këtu e çuna s'kemi për roben. Një komodim për dorë. Po O, vllai. një gjë për sa. O vllai 400 400 ti kena bë unë në 500 si edhe daja, o vlla, po muhabeti është 400. Po. I bëjmë edhe nga të tjerë, Bëjmë çik ma shumë. I bëjmë i mi, i mi sa. Po vlla, Olti e po trosh ti. Po ti, E bëj Lungo, kështu, vlla. Po lungo, Prit, gjë këtu. Olti. Jo, jo, gjë, gjë. Po. Vllai, po flasim seriozisht. Këto lekët, me Seriozisht, këto, me këto lekët s'ke pik punë ti vllai, ti marrë ajo ti bëj çik për shtëpi. Ja Po çoj të ajo. gjë cikere vlla, të lutem. Tani gjë të O them diçka. papi, okej, se do ta çojmë. Me këto lekët që do marri kjo, ty unë do t'ja jap like ti shikosh këtu, do vete dhe ti blej tëra sa bën me Bravo. fatura, do t'i nxjerr Bravo. këtu. Bravo, Po kështu. kupton? Do kry. Të gjitha. Do dali tëra çfarë Po vllai, blej. që edhe ajo ta Nuk ka kuptoj. mu me lekë E, o, kësaj valla. Jeni 350 vetë tek unë. Ne si ishin Unë do i blej të tëra, po kupton? Do blej dollapi, blej palbus, fosfati atlete. Qa fitoj zemra me ato lekë? Po vllai, blej çfarë doje ajo shok. Jo ta po shpresone sa gjynarë Po vllai, në radhë të parë, Nga ik mendja këtu. Gjoni këtu, në radhë të parë bleni këto gjona, pastaj do ngeli ai 2-300 euro, atë çfarë do ngeli, boni fest, mos e rruni karin, po si fillim bleni këto. Je, po këto që kime thonë sonde, di blesh gjitha. Luk, piroj, Ora të gjitha ti tjerë këtu me faturë, o vlla. Me faturë, mo vlla, të gjitha. Po kush ti faturë aty është shok, po nëse çka. Mo, tu prendi denaro, ti mandano ora a te, devi comprare tutto Po, e girare, mirare tutto, tutto il denaro. Vdekje. Ora tani. Po I keni i keni peshesh për dasëm nga çunat. Sono pa ragazzi anche per noi, per noi. Po çuna, shkoni se ç'a të kemi një kalungë, ç'a Lungo, tonë. Lungo, Po, o Lungo. po. To pikët, to pikët që vi merr sonte, jepi asaj të bleni gjore. Po jo, është se pikë i ka për vete, jo shok. S'ka Pikë punë me i ka pikë. për vete, Ka Po punë me daja, pikë. po kjo me mua, po ja, i dhash die 20 euro, vlla, i dhash leka, vlla. I dhash pe, ti ho dato ieri 50.000, sì o no? Io ti aiuto o no? Po çuna, Ti vetëm besoj se na të bëmë muhabete për këta. E, ha, se po folim serioz, vëllai. Po daja i kam dhënë lek, vlla, për zot. Për i shpe, për i shpenzime kjo, ja blej unë, me lekët e mia, vlla. Bravo. Bravo. I pagova qeran e shtëpisë, e kupton? Po filloi. Do të të Además estamos laborando que yo la tengo el trabajo y la comida y todo. Çuna, La... gjithë Ja, që i paguon ky, po. thoni, që doni mi quj Po Jorgo, Ja nis unë pasaportën e asajt. Ol, sa nisi ty lungo pasaportën, ama nis mua ti, unë pa e qenë e shokut tam. po vlla, po kënaqet për Zotin na nderuat se Po Lungo, po Lungo, ti do na çosh em, emrin e gocës. Po, edhe Do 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 më çoj mua WhatsAppin, do të shkoj, më çoj emrin e Po. gocës edhe ne kush thot këtu na njëri si e ka emrin, ja japim privat, na sjell kodin, kodin ta sjellim ty, ne? I merr, kur ti marrësh thu i Po. mora këto, kësaj emri, kësaj emri edhe pastaj mbrapa i Në rregull, në rregull. Po. Në rregull, faleminderit. Di grazia chi, mo diamo tu ombre. Tieni un attimo. Tieni apra un po'. Oh, prendei, prendei una tos. Que mame. E sa gjinafe, po. po. E o Me pe siento gjithë për sy afortunada. A më se gjinafe për më E merito, për zotin është shumë pozitive, vëlla. Kjo Po është si gjinafe, po gjinafe, por se Po s'po na bën gjë për vdekje. zotin e gjinafe ta. Me blej gjona për shtëpi, ha? Po s'bohet Vdekje fjalë. live. Po s'bohet fjalë, por se son kaq legen lungo abu. Po jo, mo vlla, sa po tallen ju do marr. Po pse do marr unë lek thoni ju, po tallen ju çuna, aman aman, ti unë ato. Po jo, se s'merr lungo, por s'ka nevojë si lungo, po Ardhën e të na thotë Olsi. Po pra ti çem gjithë, po se sot vëlla se jena gati 1000 ca vetë këtu i ka ulqe 6 A gjinafe, po ka 50 euro, ka 20 30 euro, po. Për zotin. e meriton kjo. Gracias. Tani, Po zo, Gracias, Dios los bendiga, yo no sé. sot ju No, vekos. okej. Ai një shoku im. Okej. Okej, se do të nisim atë, do ta nisun. Pyete lungën do shpinë vetë. si një çoj unë, thot njëri. Po bra zera, tani të gjithë themi që nesër kur të marrim emrin, kush do me çu vlla, i shkruani privat, Bravo. ju jap emrin, më sillni kodin. Fiks, po. Ja një sekondë vlla. Një sekondë ta shkoj Jo, numrin. me respekt. 314. Po vlla, e di sa keq jetojnë këtu, këta këtu shtikën me nuk ka Tjera, kushte unë. ti, o lunga, le që bëjmë shakana, olla, bëjmë shakana e për Po qesh. vlla, Po nuk shton, kisha parë ndonjëherë kuzhinë, kuzhinë pa tigan, o vlla, lante me atë me dorë atë, merrte ujin aty, dilte ujë, s'kishte kovë kallçuku, e shtrydhte me dorë atë leckën, e kupton? Shkova unë ja bleva dje. 10 euro. Më tha lungo. I bleva i kofka se late kështu, si Po, shlash re, në tona kohë. E o daje, Po për zotin, për zotin e daje, për syt bëhet, për gjona për shtëpi, për syt bëhet, o gjinafe mos pemi. Po ja vlen bu. Se ata po gjujnë lloj kurve bu. I raftë daje, dy e stik, i palë çarçaf, i tavoline, do budalli, i lavatriçe, që 500 euro, po nuk bëj 50.000 euro, po. Për zotin. jo, jo, po këtu po vlla. Unë nuk e se po kërkoj këtu lek, o çuna, nuk e se po kërkoj për lek për vete, se unë për vete nxjerr ndonjë lek aty TikTok lëviz, e kupton? Nuk e se du të bëj ndonjë Do të Po, çoj i një na për të se Do ma nisim mu këta, kush do të nisim. Jo, po shpreston tani vlla. Edhe një daja, Po vlla, daja kush ta do pranon të pas shkruaj testën. privat, vllai, Jo, si komune dy shokë këtu, por që janë që nga 50 euro, por s'ka në gjë. Ju çoj emri. Ja çem ne çem s'është ndonjë gjë. Olço, Çoni emri, o vllai, s'ka lidhje me 20 euro, 30 euro, 50 euro, aq sa të Olço. Sa të ketë rrisë. Boni Jo se pak don kjo Allah. Halali ka, ju bën 2000, halali ka. Pastaj pastaj lum ato të blejtë çfarë të blejnë, olla, pastaj në qefin e vet do ta bëjnë ata si qefi s'do na lënë. Po fjalë burr se jeta Blej vazhdon. gjërat kryesore. Allah jeta vazhdon në burr se nuk nuk ka që të dish di shpëtojmë jetën tyre me atë lukë për. Po jo, re, jo, ajo. Ore, dikush problemi se shiko, po shiko, se po unë shiko, se se kuptoj se. Ore, shiko, shiko, valla, shiko si jetoj, nuk ka një dollap, një televizor, A shiko. qa gjinape bre maqia. Shiko. Shiko, çik, s'ka dollap, o valla, shiko, na. Ja, me këto karrine, Po po, shiko. që dene, po që 2 euro boga atje. Jo, jo, po them që dhe unë, po çuna dëgjoni pak. Unë jam munduar t'i blej, por nuk i përballoj dot gjitha Jap çuna telefon, po japet na japi emrin, na japi emrin lungu edhe ta. Këta janë nisin, Në mullë do këta janë nisin direkt. e. Sa do? Unë ta dhash, ta çova WhatsApp-in, vllai, kam te ky telefoni, kur ta mbyll, më shkoj si dush, po. O lungo. O lungo ma ço, o lungo ma ço mu çik WhatsApp-in tat. E di Po që ta çoj tani, po ja kur ta O ta lungo. mbyll. Okej. Mum ke, mum ke, manis manis pasa Po pasaportën. Stella, e di që s'tan është është muhabeti që na nisi emrin ky, t'ja u japim privat. Po vlla, do të nis emri dhe mbiemrin e kësaj unë. Që ti mos shqipet përpara. Okej, edhe shkruaj si ndihmon të me shqipet, të me tra.